Plani i masave për kursim nafte, Rama. Nga 3 prilli e diela e pare çdo muaj do të jetë dita pa makina. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Kryeministri Edi Rama ka njoftuar se duke nisur nga e diela e 3 prillit, çdo e dielë tjetër në fillim të muajit do të konsiderohet si dita pa makina. Sipas kryeministrit, kjo do të shërbejë si dita për kursim nafte, por edhe për të mbrojtur mjedisin. Kreu i qeverisë ka shpërndar videokonferencën e ministres së turizmit Mirela Kumbaro, e cila theksoi se këto janë angazhime konkrete të masave që qeveria po ndërmerr për të kursyer, por edhe për të mbrojtur qytetin. Fillimisht dita pa makina do të shtrihet në qytetet kryesore të vendit, më pas në të gjitha qytetet e Shqipërisë. Postimi i Ramës. Nga data 3 prill, e diela e parë e çdo muaji do të jetë si fillim ditë pa makina në qytetet kryesore të çdo qarku. Nëse se fikim dot automjetin gjatë gjithë kohës, të paktën ta bëjmë ditëve të pushimit dhe të përdorim bicikletën, a ecjen në këmbë. Fillojmë menjëherë në koordinim me bashkitë këtë plan kombëtar, për kursim, për mjedisin dhe për shëndetin e të gjithëve. Të bashkuar jo të ndarë, Shqipëria e ardhmja jonë. Kjo video mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.